Problemet ekonomike dhe vështirësia e bizneseve në këtë periudhë pandemie ishin në fokus të takimit që kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu zhvilloi me biznesmen të rinj. Zhvillimi i biznesit është mënyrë padiskutueshme rruga e vetme për të krijuar mundësitë për punësim dhe ndërtimit të një ekonomie familjare dhe ekonomie kombëtare të qëndrueshme. Por pika e parë ku duhet fillojmë, duhet bëjmë dakord që të gjithë bashku është krijojmë një konstitucion normal në Shqipëri, sepse nuk e kemi. Ne kemi prishur sistemin kushtetues në vend, nuk kemi më sistem gjyqësor, nuk kemi më parlament përgjeshëm dhe nuk kemi qeverisje të përgjeshme. Para do të filloj pikërisht në ndërtimin e konstitucionit që të tregon qartësisht se kush janë limitet e veprimit të qeverisë dhe ku janë, për të vazhduar më tej pastaj në gjykimin tim në mënyrë të padiskutueshme me reforma rregullatore. Reforma rregullatore të cilat garantojnë mundësinë për të bërë biznes jashtë kontrollit burokracisë, se cili sa më tepër kontroll, sa më madhe të jetë qeveria, aq më tepër do të shtohet korrupsioni dhe aq më tepër do të jenë pamundësitë për të bërë biznes në Shqipëri. Mediu shpresi implementimi i taksës së sheshtë do të sjellë frymëmarrje për ekonominë dhe bizneset e vendit. Bashkë me Partinë Demokratike ne më parë, por edhe tani kemi përcaktuar si qendrim ton nga pikpamja e politikës fiskale taksën e sheshtë. Pra të ketë një taksë të sheshtë 9%, e cila në gjykimin ton krijon dhe stimulon edhe të ardhura më të mëdha në buxhetin e shtetit, por këto të ardhura në buxhetin e shtetit pastaj është moment tjetër që mund ndihmojë zhvillojë ekonominë në mënyrën se si përdoren këto të ardhura.